Prime shumë se 2 javësh, Bashkia Elbasan ka ndërmarrë një aksion për të garantuar pastrimin e qytetit, duke aplikuar edhe masa ndëshkimore për çdo veprim të papërgjegjshëm. Pas paralajmërimeve për të mos hedhur mbetjet e palejuara në kontenierët e bashkisë, ditën e sotme inspektori mjedisit në Bashkinë e Elbasanit ka penalizuar mjetin e subjektit Elbasan Arena. Ismail Dybeli, drejtori i inspektoriatit të mjedisit në Bashkinë e Elbasanit, shton faktin se të tilla masa do të merren për çdo subjekt që shkel rregullat. U bashkëpunim me policinë bashkiake, inspektoratin e mjedisit, të gjithë grupet deri ka SHP-ja për pastrimin e qytetit, rrugën e mjedisit nga ndotësit të ndryshme, të subjekteve të ndryshme dhe personave private. Si e tillë, ne kemi bërë sensibilizimin jo vetëm sot, por edhe më përpara. I jemi drejtuar subjektit Elbasan Arena, duke konstatuar që është hedhur edhe më përpara, duke mbushur kazanat, kontenierët ton, dhe si e tillë qytetarët ngelin që këto mbetje i hedhin në tokë dhe krijohet masanaj, krijohet masa ose grumbuj që na krijon shqetësime të mëdha. Aromat të pakëndshme e deri në mos pastrimin nga ana e kompanisë Victoria Invest, sepse edhe ato kërkojnë që çdo mbeturinë të hedhin kazan. Si e tillë, ndaj këtyre morëm një mas para një jave. Në kuadër të nismës së pastrimit të qytetit dhe njësive administrative nga Bashkia Elbasanit bëhet e ditur se aksioni do të vijoj, ndërsa Zoti Dybeli ka kërkuar bashkëpunimin e të gjithëve për të pasur një qytet të pastër, ndërsa paralajmëroi se të tilla masa do të merren edhe për individ nëse do të ketë shkelje. Kjo gjë vlen edhe për gjithë qytetarët e tjerë. Të gjithë subjektet që operojnë në bashki duhet më njëherë të gjejnë rrugën e zgjidhjes për transportin e tyre në vend depozitimin e mbetjeve të ngurta. Përndryshe nga ana jonë do të kemi gjithmonë korrent me situatën dhe do të marrim masa administrative deri dhe penalizime dhe masa të tjera ligjore ndaj këtyre subjekteve. Kryebashkiaku i Elbasanit ka zhvilluar edhe më herët aksione të tilla pastrimi, ndërsa kërkon bashkëpunimin e çdo qytetari për të mbajtur pastër qytetin. Kryetari i Bashkisë së Elbasanit Gledi Allatia thekson se nisma për një qytet më të pastër do të përfshijë të gjitha lagjet dhe njësitë administrative.